pjesmarës të nderuar, zonja dhe zotrin, vëllezër mërgimtar, zyrtar dhe qeveritar, bashkëkombas të gjitha trojeve etnike, mirë se keni ardhë në manifestimin autentik lojrat tradicionale të Rugovës, Rugova 2019. Sot, në të dielën e parë të muajit gusht, bashkërisht do të përjetojmë traditën rrugovase përmes lojrave të shkallësive fizike, të organizuara nga komuna e Pejës, si dhe bashkësitë territoriale të Rrugovës 1 dhe 2, po ashtu edhe nga Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport. Aktivitet ky i cili organizohet nën përkujdesin e kryetarit të komunës, zotri Gazmend Muaxherit. Kulturës gjithë kombëtare, krahina e Rrugovës i dha në vazhdimësi vlerat e mirëfillta artistike, përfshirë këtu edhe lojrat tradicionale që në bashkuan sot. Pra, në bashkoj këtë thesar i çmuar popullor, kjo trashëgimi e së kaluarës, kjo krenari jona në rrjedh motesh. Njëherit, janë këto vazhdimësi e lojrave të fisit të kelmendit, të moqme sa vetë jetaj, të bartura besnikrisht me besa bes brez pas brezi. Sot, shpresojmë që të përjetoni traditën popullore të popullit të Rrugovës, ku përfaqësohet mjeshtria, shkallësia, individualiteti, lidhja e ngushtë me jetën, talenti, theksi i veçantë, njohja e të rinjve mes vete. Dhe të gjitha këtu, sot këtu, para jush, do të përjetohen në këtë amfiteatër natyror në Stankaj, në këtë pjesë të bukur të Alpeve Shqiptare. Na kanë dëruar me pjesëmarrje hulumtuesit dhe gjurmuesit dhe analistët e trashëgimisë kulturore e historike, profesor doktor Zeqiru Kadriu nga Tetova dhe profesor doktor Muarem Gashi nga Universiteti Gjakovës. Lutem një përshëndetje për ta. Është me ne sot edhe deputeti i Parlamentit të Republikës e Kosovës, zotri Ali Lojqi. Janë me ne sot shumë figura e personalitetet të shquara anë e kënd etnisë sonë. Në emër të këshillit organizativ, ju përshëndes të gjithve, ju dëshiroj mirëseardhje dhe përjetim qastësh të këndshme. Prandaj.